Ftesës kryetarit Partisë Demokratike i jam përgjigj me kënaqësinë më të madhe që të vijë dhe të konkurroj për kryetar komunë Drenasit. Ju e dini që unë kam qenë shumë kohë jashtë larg familjes, burgu, lufta, legaliteti e tjera. Sot e kam rastin që gjithë atë kontribut që e kanë bërë qytetarët e Drenasit në të mirë të tonën dhe të Kosovës, t'ja u kthej me të mira për zhvillimin ekonomik, me të mira për qytetarën e Drenasit. Prandaj, unë edhe familja e jonë e kemi pranuar me kënaqësinë më të madhe ftesën e kryetarit Partisë Demokratike dhe unë nuk i mendoj ato që unë do të hubi as të kthehem atje, sepse kjo është forca e Partisë Demokratike e cila do të më zgjedhë mua kryetar të komunës. Drenasi ka qenë bastion i Partisë Demokratike, është bastion i Partisë Demokratike, do të jetë bastion i Partisë Demokratike. Drenasi do të rritet sot ma shumë se që ka qenë dje dhe do të rritet nesër ma shumë se që është sot. Pra nuk flitet për ballotazh. Jam i bindur sepse fuqia e Partisë Demokratike në Drenas ka thonë me kuptu edhe atyne që i kanë një grup të vëcër të njerëzve pas veti, e që nuk i kanë familjarët e vetë në pas veti, nuk i kanë ose vlezrit ose motrat e veta. Si që dini ju, Parlamenti i Kosovës tani mo e ka nxirr ligjin për investime strategjike dhe në këtë kuadër përballë parkut industrial gjithë ajo pjesa e tokës që është rreth 82 hektar, do të jenë në shfrytëzim të komunës, që komuna të mund të lidh investime me investitorë të huaj. Pra, kapitali investitorëve të huaj do të mund vjen edhe të investojë në komunën e Drenasit, sepse ne do t'ja përgatisim gjithë infrastrukturën e cila nevojitet për një park industrial që do të quhet Parku Industrial Drenasi 2 dhe aty ne do të krijojmë me mia vende punës. Kjo do të bëhet në mandatin tim 5 vjeçar. Ne në këtë kompleks industrial, në këtë park industrial që po e quajmë, do të kemi për Drenasin një siguri të madhe, sepse ne do të lidhim vetëmi detyrim që do të jetë që Drenasi do të lidh me kompanitë marrëveshje që të punësuarit të jenë qytetarë Drenasit. Pra, kjo na garanton, na siguron që numri i madh të papunëve komunën tonë të zvoglohet bindshëm dhe aty do të kemi mundësinë e mira djemve dhe vajzave tona të punësimit.